janë vërtet ngushëlluese fjalët që Jezusi na thot sot në ngjyll. Unë i njoh delet e mia, ju jap jetën e pasosur dhe askush nuk do të rëmbej për dorën sime. Sa bukur kur ke dikë që të don, që kujdeset për ty dhe të mbron. Sa bukur kur ky person është vetë Jezusi, i cili sot vendoset në rolin e një bariu që kujdeset për delet e ti dhe jo vetëm kujdeset, por jep edhe jetën e ti për të mbrojtur. Ftesa e Jezusit sot është e qartë për të gjithë. Dëgjoj në zërin tim dhe jeni në basmeje. Dëgjoj e zërin tim në qëtësin e lutjes, në faljen bas një rëfimi, në vargun një psalmi, në gëzimin bas një, gu, kungimi. Dëgjoj e zërin tim në dhimbi që ke brëndateja, në frikrat, dushimet, inatin, zemërimin, trishtimin dhe dopsit e tua. Dëgjoj e zërin tim e moski frikë, Mos ki frikë sepse as kush nuk mund të të ndaj nga unë. As vdekja, as mëkati, as indiferenca, as mundja, as vetëmija dhe as oretja. As kush, as gjë, sepse unë dhe ati jemi një.